Historia interesante e njerëzve të zinj me flokë biond. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Flokët biond zakonisht lidhen me individ të bardh ose kaukazian. Megjithatë ka disa grupe njerëzish me ngjyrë të errët dhe flokë biond. Ata quhen melanezian. Jules Dumont durvile shpiku termin melanesia për herë të parë në 1832 për t'ju referuar një koleksioni të veçantë ishujsh që qëndronin veçmas nga Mikronezia dhe Polinezia. Njerëzit indigjen të Melanezis, një zinxhir ishullor në verilindje të Australisë, njihen si melanezian. Ka kombe si Fiji, Papua Guinea e Re, Kaledonia e Re dhe ishulli Solomon midis ishujve melanezian. Flokët e artë natural dhe qehrja e erët mahnitse e bëjnë popullin melanes të dalohet mes grupeve të tjera etnike. 5-10% e vendasve kanë flokë biond, të cilat janë një burim i vëmendjes. Origjina e flokëve të artë të melanezianve ka qenë subjekt i disa teorive gjatë viteve. Vendasit thonë se flokët e tyre biond janë rezultat i ekspozimit të shpesh në diell dhe një dietë të pasur me peshë. Pavarësisht se disa ekspertë ja atribuojnë një rrjedhje gjenesh nga tregtarët dhe eksploruesit evropian që i kanë vizituar në të kaluarën. Përpjekjet për të lidhur flokët e tyre me ndikime të huaja ose ndërveprime me të huajt janë hedhur poshtë vazhdimisht. Studimi i mëtejshëm ka treguar gjithashtu se variacioni specifik është përgjegjës. Melanezët janë njerëz të ndryshëm etnik që jetojnë në zonën e Melanezisë në Oqeanin Paqësor Perëndimor. Emri Melanesia i referohet ngjyrës së errët të vendasve të rajonit dhe rrjedh nga termat grek melas, që do të thotë i zi, dhe nesia, që do të thotë ishull. Populli melanes ka një trashëgimi të pasur kulturore që është përcjellë ndër vite në formën e njësër praktikash dhe besimesh tradicionale. Bujqësia e mbijetesës, e cila varet nga kulturat si petullat, taro dhe patatet e ëmbla për ushqim, është e zakonshme në fshatrat melanezian. Së bashku me vallet tradicionale, muzikën dhe artin, kultura melaneziane është gjithashtu e njohur për ritualet e saj, adhurimin e paraardhësve dhe festimet e peshkimit. Hetimi i mëtejshëm ka treguar gjithashtu se mutacioni specifik që u jep këtyre banorëve të ishullit Solomon flokët e tyre të artë nuk është i pranishëm në gjenomet e evropianëve. Ky rezultat është në përputhje me kërkime të veçanta gjenetike që zbuluan se banorët e ishullit me lëkurë shumë të errët kishin një gjen unik për ta që bën që flokët e tyre biond të duken dukshëm të ndryshëm nga ato të evropianëve. Për më tepër, sipas studiuesve në shkollën e mjekësisë të Universitetit të Stanfordit, flokët biond duket se janë një tipar njerëzor unik që u shfaq në mënyrë të pavarur në oqeani. Në një mënyrë të ngjashme, Sean Mules, një gjenetist nga Kolegji Bujqësor Nova Scotia në Kanada, zbuloi se biondet mbanin gjene mutante tyrp një ndërsa bënin një studim gjenetik në mostrat e flokëve dhe përshtymen e 1209 melanezianve nga ishulli Solomon. Sipas një krahasimi të mëvonshëm të të dhënave, 42 banor të ishullit ngjyrë kafe dhe 43 banor të ishullit bionde zotëronin dy kopje të një gjeni mutant, i cili ishte pjesërisht përgjegjës për lëkurën dhe flokët e tyre të pasur me melanin. Ndërkohë, ky gjen mungonte te kaukazianët. Gjeni ishte më i përhapur tek të rinj dhe për shkak se ishte recesive, flokët e rësoheshin ndërsa fëmijët rriteshin. Përveç të rinjve, flokët e artë kanë edhe femrat e moshuara melaneziane.